Vllaznia në volejboll për femra ka nisur me fitore vitin 2022. Në ndeshjen e parë të këtij viti, atë ndaj Teutës të vlefshme për Kupën e Shqipërisë, volejbollistë Shkodranë kanë fituar në padinë e sportit Qezin Dervishi me rezultatin 3-1. Ndeshja është dominuar prej tyre dhe në fakt trajneri Tafa ka pasur mundësi të aktivizojë edhe disa nga lojtarët e stolit. Ekipi kuqeblu ka fituar setin e parë me rezultatin 25-22 dhe kjo krijoi përshtypjen se do të ishte një fitore e lehtë, por nuk do të ndodhte kështu. Në setin e dytë, Teuta erdhi duke rritur lojën e saj dhe arriti ta barazonte disa herë rezultatin, duke patur shumë rivalitet, teksa në fund ishte barazimi 23-23 dhe në fund miket do të fitonin 25-23 duke barazuar numrin sete në 1-1. Një gjë e tillë solli reagim në volejbollistëve kuqeblu, që i fituan pa shumë vështirësi dy setet e tjera dhe në këtë mënyrë kreën ndeshjen me rezultatin 3-1. Me këtë fitore Vllaznia vijon rrugtimin e saj plot pretendim në Kupën e Shqipërisë dhe tashmë kanë mbetur edhe dy ndeshje të tjera për të luetur deri në mbylljen e eliminatorëve. Në rast fitore të këtyre dy ndeshjeve, shanset janë shumë lla që ekipi Shkodran të shkojë në gjysmëfinale të këtij kompeticioni. Duhet thënë se nga Vllaznia kohë fundit ka patur një largim, atë të volejbollistes Sara Hasku që do të vazhdojë karrierën e saj në Luksemburg, ndërkohë që deri më tani nuk ka asnjë përforcim. Pretendimet e saj janë për të qenë konkurruese deri në fund, si në kupë ashtu edhe në kampionat, por me kondicionin që ka, duket paksa e vështirë sepse ekipet e tjera janë përforcuar shumë.